Ma është një dosje që duhet ta zbardhësh për 30 ditë, një vit e gjys, është e mërshme. Dhe as i pandehori, pa themi i ndjeri, as avokatët e tyre nuk ishin ndjeni për këtë fakt. Kishe shku dosja dhe nuk njoftonin. Pra asnjë nuk jepte një përgjigje nga në institucion. S'kishte për dosjen që vazhdonte. Pretendohej se ishte mbyllur dosja ditë në drejtorinë e policisë në komisariatin 2. Qartë. Ishte mbyllur si çështje? Po ishte për klientin po. Ishte mbyllur thjesht u vërtetu, tha që tregoi rrethanat e ngjarjes se çfarë kishte, ajo vunte nga një smundje mendore, merrte kurin të pensa, ky u mundonte me qenë se kishte pas të dashur dhe bashkëjetuese, pra nuk donte ta lëshonte, se e dinte se çfarë se ku ishte arrit, dhe ishim këtë pikë. Por ajo që është kryesoria vënëse në gjykata. Dhe këtu jemi. Dhe jemi që në mbas 4 viteve, 3 viteve mbas gati. Mbas 3 viteve ai tani shkon, ai s'kishte dieni fare se për çfarë ishte në këtë gjyq. Dhe siç duket, siç e mendon kur ka shkuar do i thonë, "Oh, po ti je për veprën penale 3 me 7 ose 3." Pra 3 vite, tani ky 68 vjeç, edhe me në edhe 7 vjetë borgë, dhe aty e kas, i ka plasë shpirti, si thotë. Kja ishte. Dhe ne, ju pra që dhe... Ka ndodhur brënda në... Brënda në gjukatë. Brënda në gjukatë, a i duhet kërkojnë në shpërblim të të shikim të arreti. Pa tjetër që duhet i drejtojnë në gjukatës për të shpërblim. Qërë thua, deri sa mund të shkojë dëmë shpërblimi? Tani dëmë shpërblimin është jetë e njerë jutë, pa mërësisht në asë në moshë gjitha, sigurisht, por... për kuriozitet tashmë, mas vendimin... Tani, po t'ishte në një vend tjetër, më erdo dhe 1 milion euro, po t'ishte në një vend demokratik në nga këto shtetet tjera. Nësa këtu, në Shqipëri, ta masin ata, edhe për një ditë burg, këtu t'japin 10.000 lek. Tho, të shkon burg, këtu t'japin 10.000 lek. Shtë merri me i malë, nërsa kur do me ta për logorit dënimin, ta logorisin 50. Do t'a kërkojnë familjarët këta? Po, unë nuk kam marrë akoma kontakt, po ju bëjë thirrje dhe aty në që, sepse nuk kam kontakt fare me familjarët. E kuptoj. Ka qenë i mërdu, mi ndarë, ka një dy vajza, po akoma... Dihet nëse është dhënë ndihma e shpejt, apo ka qenë, ka përfunduar... Ja, është dhënë ndihma e shpejt, gjitha kushtet janë. Por ama ka apelsinë në vend, nga mërzia.